Shoqata nëntjanari në 19 vjetorin e tragjedisë nëntjanarit e ripërsërit sërish apelin e tyre drejtuar organeve të drejtësisë për të rihapur dosjen e kësaj tragjedie ku humbën jetën 28 persona nga qarku i Shkodrës. Nicole Milli ka treguar në këtë për vjetor kalvarin e drejtësisë, ndërkohë që i mëshon sërish se kjo është një ngjarje shtetërore. Ka 19 vjet që ne kërkojmë drejtësi, as i jam atë përveç drejtësi. Shteti nuk na ka dhënë drejtësinë, nuk na ka dhënë drejtësinë, nuk na jep drejtësinë se aq sa punojmë na për zbardhjen e kësaj tragjedie, janë ata kriminal të veshur me pushtet si bajnë punën e vet që çështja mos të zbardhet, që ata mos përfundojnë në burg. Se ajo është një çështje e madhe dhe e kupton gjithkusi, mos zbardhja çështje njerëz të veshur me pushtet deri te deputet e ministra përfundojnë në burg. Ata djemë, njoftuan shtetin, njoftuan televizoret, njoftuan popullin e gjithkohë, jena këtu, hajde në shpëtoni, po vdesim. Ata, si e kishin ban, tragedin e non nga nonet, ata si e kishin qua e tje, ata pritëshin mu fundos gomonja si mës me majtë përgjegjësi. Kjo ka qenë e bam në përmes shtetit, oficerat policisë shtetit, që nga Shkodra, dherë në lënë, ka qenë të lidhun me trafikuimin e qenjeve të njerëzore. Ndo Zbjeshka, antari i shoqatës, ka një apel për të gjithë shtetasit shqiptar, që me gomone po kërkojnë ëndrrën angleze. Mas 19 vjetëve, unë kam një mesazh për gjithë shqiptarët, e gjithë djemët dhe vajzat shqiptare që mos të kalojnë me gomune, sidomos si po merret tash 2 vjet i gjatë. Dhe kështu që kërkoj, që inshallah do në Zotin qiell, nuk në anull që në ka anull ne me shqiptar tjere. E dyta, është sepse tre kufoma janë gjithë në leqje dhe ne nuk e na marë përgjigje dhe në mësër përmë qazimi ka thonë është djali jotë. E dyta është anija italiane e cila nuk është pyet as stafi, as kërkush se sa kufoma janë gjithë. Dhe treta është 8 kufoma se janë gjithë dhe kanë deklaruar 5 oficer pra një lirë menqës. Për avokatin e familjarve të 9 janarit, refuzimi që ka bërë SPAK në lidhje me pretendimin si janë kaluar afatit ligjore, Dod Mehmeta i shprehet se në dosje ka prova që mund të rikthejnë për gjykim këtë çështje. Prokurorët e Vlorës, ose kanë qenë të korruptuar përfundimisht në këtë çështje, e të kompromentuar, ose kanë qenë frigacak ndaj atyre që kanë kryer krimin e trafikimit në Vlorë dhe kanë dashur me zhdukë edhe viktimat. Është kjo një përgjigje nga SPAK-u që kanë marruar afatet ligjore. Faktikisht, ka shumë hapësirë ligjore, pa u kapte afatet formale ligjore për të hapë hetimet. Qoftë edhe kjo që thash. Por, unë dyshoj në një problem me SPAK-un, nuk dyshoj në vullnetin e SPAK-ut, në dëshirën e tyre, në prekupimin e tyre për të ndjekë këto çështje, por për fat keq Shqipëria ka çështje të mbetura rrugëve nga më të çuditshmet, më të ndryshmet, më të rëndësishmet dhe kjo ngarkesë ndoshta SPAK-u shef me atë që shef gjithë ngjarjet që kanë ndodhur në det. 28 shqiptarë u mbytën në urat e detit jon 14 vite më parë. Këta banor kryesisht të qarkut Shkodër ishin të moshës nga 15 deri në 33 vjeç. U dhan 1500 euro skafistëve me shpresën se bregu tjetër do t'u rregullonte jetën, por shumica e tyre nuk e dinin se po paguanin vdekjen.